Mirëdita, një përshëndetje për zemrën nga kanali im zyrtar TikTok. Jam entuziast se sot filloj me ju një dialog nëpërmjet këtij kanali që një përparim të shpejtë. E vërteta është se ka qenë një pasion dhe mbetet gjithnjë i imi teknologjia. Sot ne jemi në prag të një revolucioni të paparë, të internet 3, kriptoteknologjisë, inteligjencë artificiale. Sot të rinj shqiptar shkëlqejnë në headquarter-in e Apple dhe kompanive tjera të mëdha të high-tech-ut, kurse këtu ai tjetri thotë se punë ka, po profesionist nuk ka. E vërteta është tjetër. Këtu profesionist ka, por leadership nuk ka. Ndaj dhe Partia Demokratike do përcaktoj objektiv kryesor të programit saj, vendosjen pikrisht të këtyre sektorve si promotor apo në zemër të ekonomisë shqiptare, me besimin më të madh se ju, të rinjt e vendit, do ta çoni përpara këtë revolucion dhe me mendjen energjitë tuaja mund të shtroni Shqipërinë në një Silicon Valley të Europës dekadën që vjen. Për realizimin e kësaj, ne kemi një sfidë, dhe kjo sfidë është largimi i kësaj qeverie, e cila në vend se të krijojë të gjitha kushtet për ju, preferon të përzër nga vendi juaj, ushqen popullatën me një propagandë që ju kur nuk e besoni, ndaj dhe uftoj të letë bashkojmë në forcat tona për të shpëtuar Shqipërinë nga ky rrezik i madh dhe për të krijuar për ju këtu në Shqipëri të gjitha mundësitë që ju të ndryshoni kombin dhe vendin tuaj. Faleminderit shumë.